Policia e shtetit bëri edhe një herë të ditur Partisë Demokratike se protestin e tyre nuk mund ta zhvillojnë në bulevard përballë kryeministrisë. Në një deklaratë për media, drejtori i sigurisë publike Rebani Jaupi u shpreh se forcat e policisë do të angazhohen për samitin pasi protestës së PD-s i kanë kthyer përgjigje negative. Policia e shtetit ka kthyer një përgjigje drejtuesve të cilët kanë bërë kërkesë në polici për të zhvilluar një miting. Dhe përgjigja jonë është bërë tashmë publike dhe i kemi adresuar të gjithë kufizimet që policia shtetit ka përsa i përket këti aktiviteti pra samitit. I gjithë plani i masave do të filloj me datën 5 në orën 14, po thuaj se gjithë Tirana do të jetë në pushtimin e policisë. Blokimi do të filloj nga Rina si për në Tiranë. E gjithë unaza kryqytetit do të jetë bllokuar. Perimetri do të filloj aktivizimin nga ora 14 e datës 5 i 12 me kufizim dhe perimetrit që tham dhe cituam më lartë. I cili do të, ky perimetri do të mbahet deri në përfundimin e samitit dhe largimin e gjithë personaliteteve nga vendi jonë. Në fakt, ne po përqendrohemi për të bërë me dije gjithë qytetarët që të marrin njoftimin e tyre për bllokimin e rrugëve që policia ka parashikuar në këtë plan masash. Jaupi tha se persona që janë rezident në këto ambiente ku do të jetë kufizimi do të shoqërohen me punonjës policie, ndërsa e gjithë revizia do të bëhet në këmbë. Natyrisht që të gjithë institucionet kanë kartën e identitetit të tyre dhe të punës. Pra, çdo person që do të frekuentoj këto ambiente duhet të ketë këto dy dokumente bashkëlidhur. Përveç drejtorisë së Tiranës, policia ka kërkuar ndihmë edhe tek drejtoritë e tjera vendore. Kryesisht, është kërkuar ndihmë tek forcat shqiponje të jenë në numër të madh.